Po, pas kësaj këngë të bukur, balade, ritmike të themi ashtu, tani do të shkoj me një material për të cilin ju informova që në fillim ne kemi zhvilluar një intervistë të shkurtër me Lorin, këngëtaren Loreta Kaçka, si dhe me Mimoza Mustafa, të cilët do të na flasin shkurtimisht për projektet e tyre të fundit, se me çfarë po merren kohë së fundit dhe do të japi nga një urim për vitin e ri 2020. Këngëtarja e njohur Mimoza Mustafa, gjithë një në formë dhe e bukur, vjen me një intervist ekskluzive për televizionin e 21, ku rrëfen për projektin e saj të radhës. Si zakonisht ajo ka bashkëpunuar me Armenda Recepagjicin dhe Aida Barakun. Faktikisht kemi pas xhirimet e programeve të festave të fund vitit, janë xhirimet e labjes, ku kam marrë pjesën në disa pika, besoj që do t'jem edhe ndo një televizion, po nuk e di sakt nga se jam t'u pregatit me një këngë dhe klip që do të dalë në bazë vitit ri, është një komponim i Armend Recepagjicit dhe tekst i Aida Barakut, jam shumë egzume që e kam këngën e tyne, normalisht që do të përcillet me videoklip, kështu që vazhdojnë projektet. Zakonisht punon me Armendin edhe Aidën, a mendon se ato mës miri din të nëzirin atë që ketin vete dhe kuptojnë i mës miri? Unë mendoj që po mu më pëlqen faktikisht më pëlqen komponimet e Armendit, e sidomos tekstet Aidës, i dua shumë tekstet e saj, edhe me vite unë kom tekstet e saj, ndoshta edhe prej fillimit karierës, kom startu me ata, kështu që e ndi vetën mirë, e dua muzikën që ata e bëjnë, do njerë edhe ne bëjmë muzikë të zorit, të them ashtu, normalisht pak ma komerciale, ma që veç e pëlqen edhe masa, mirë po, gjithmonë kom dëshirë t'i këndoj këngët që jonë më pop, më zbavitse, më aty e gjej më shumë vetë vetën. A do t'jesh vitin e ardhë që më aktive, se këtë vetë themi që? Besoj që po, tash programet e vitit ri, pastaj konga që e ceka, konga e re klipi ri, më ndi vazhdojnë verës. Apo ndalojnë pak ato preokupimet familjare në shtëpi që të mirësh, ndoshta më shumë e muzikë? Oshtë e vërtit që të ndalojnë, mirë po tash të mitëve që janë të rritur, normalisht kujdesi prapë vazhdojnë për ta, edhe po t'i kena ta ka 20 vjetë, prindi është prind, mirë po tash jam pak më e lirë, më e relaksume dhe normalisht që do të vazhdoj të punaj. Duhet pa tjetër t'jap një kompliment, gjithë një, dhe me thonë, veç po ri për tri e është të mesi vena. Qka po të bënë mundi ka që në formë? Po s'po din, do shta kujdesi. A mirësh me sport? Jo, jam antisportiste që është shumë gabim, se veç është koha me fillu pak më marrë, do shta kujdesi ushqimin, do shta edhe genetike, s'po di. Mimoza ka një urim për vitin e ri. Por osi për vitin e ri, që ka të them, veç të ketë ma shumë pozitivitet, ketë ma shumë fjallë të mira, da njani tjetrit, të jemi të mirë me njani tjetrin, të ndihmojnë njani tjetrit, sa ma pak gjelozi dhe smirësi. Mimoza premton për adhuruesit se vitin e ardhshëm do të jetë më aktive në sferën e muzikës dhe do të sjellë edhe këngë të tjera. Tani do të ndjekim edhe intervistën e zhvilluar me Lorin, Loreta Kaçka, nuk e di nëse kemi nga regjia gati. Nëse jo, do të shkojmë me një këngë. 2019 ka qenë një vit i suksesshëm, do të thoja, sepse kam pasur, përveç projekteve që i kam lansuar në 2019 që kanë qenë suksesshme, unë kam pasur shumë koncerte, mbrëmje, gazmende familjare dhe normal që i falenderoj pa fund të gjithë fansat e mi dhe të gjithë ata njerëz që më kanë zgjedhur, më kanë marrë, dhe më thonë, për të performuar në ditën më të lumtur të jetës, në gazmendet e tyre familjare dhe kjo është një respekt i madhë. Me të vërtet kam pasur një sezon veror gojatë mirë, po mendoj që tani akoma do vazhdoj edhe në dimër e kam
i kam domethënë një dy javësh ku do kem gazmende këtu, sidomos këtu në Maqedoni. Mendoj që unë do vazhdoj akoma të punoj, sepse unë gjithmonë sjell projekte jo vetëm në të shumta, por edhe të realizuara profesionalisht mirë, do të thoja. Kështu që shpresoj që edhe ato që do të sjell në 2020-ën të rezultojnë të pëlqyera dhe të suksesshme. Sigurisht, kur jemi këtu, ke planifikuar tashmë që në 2020-ën të sjellësh ndonjë këngë, ndonjë projekt tjetër? Pa tjetër, po, unë mendoj që po. Do më thonë një qëfë se publiku im, fansat e mi, më përkrajin, ashtu si më kam përkrajur gjithmonë, pa tjetër që vullneti është edhe më i madhë për të punuar, po edhe prurjet do jenë më të mëdha. Do kemë, pa tjetër. Kjo nuk është kënga e fundë, kjo është kënga e parë, se të thuash në fund të 2019-ës dhe fillim të 2020-ës. Që tani kam filluar të mendoj rreth projekteve, por unë nuk dua të flas para se të kenë, do më thënë, të pak të në tjenë të rumbullaksuara deri në një farë mënyrë. Sy kaltroshen Loreta Kaçka, të njohur me emrin artistik Lori, jemi mësuar gjithnjë ta shohim në formë të mirë fizike, por si ja Adele që për të obligimeve të duket bukur. Fitnessin e kam lënë pak anash, po unë kujdesem në ushqim. Mundohem që të ushqem shëndetshëm, edhe pse kohëve të fundit i pata shtuar disa kile, po mundohem që të paktën për fund vit të jem mirë. Fitnessin jo se nuk e dua, nuk është se e kam edhe shumë për zemër, po mundohem her pas herë të jem të shkoj në fitness. Është pa tjetër, sidomos në këtë periudhë do të thoja që kam shumë të nevojshme, sepse më bën mirë, domethënë të ndihem edhe kështu psikikisht mirë, edhe të ndihem edhe më lehtë, sepse punët më presin, janë të shumta. E kjo është kënga e saj e fundit e titulluar Mjerë Dashnia, e punuar Enkas për festat e fundvitit. Për këtë fund vit kam marrë pjesë në disa potpuri me disa nga kolegët e mi, në disa produksione, do të thoja, në Kosovë, por tani kanë mbetur televizionet që pa tjetër janë pjesë e tyre, sidomos e rreth televizionit 21 që e kam edhe shpitë të dytë, po edhe këtë në Maqedoni, pa tjetër. Kam përgatitur një këngë të re, e cila tashmë është lansuar në një produksion i Aurolindi, por që do e këndoj edhe gjatë performancave të mija që do kemi në fund vit. Kënga është realizuar nga miqtë e mi, bashkëpunëtorët e mi më të ngushtë, Aida Armendi dhe Irkenc Hyka. Është një këngë që me të vërtet kur e dëgjova më bëri shumë për vete dhe ka një farë emocioni brenda. Një tekst brillant, e ka pak titullin melankolik, po ka dhe ritëm, do më thënë është ajo ndërthurja, mund thoja. Është edhe sepse është bërë për vitin e ri, normal për këto festa. Për fund Lori përcjell një porositë publiku, të keni shëndet por mos mendoni për para, sepse paraja nuk është primare, shprehet këngëtarja. Uroj që viti 2020 t'i gjejë të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen më të bashkuar se kur, të kenë shëndet në radhë të parë, sepse shëndeti është ai që e duam të gjithë, edhe kur e ke shëndetin, të tjerat pastaj mund t'i bësh, vinë. Uroj që t'jen të lumtur edhe t'jen sa me këmbët në tokë, mos mendojt vetëm për para, se ne të gjithi kemi të nevojsh për parat edhe të gjithë punojmë për to, po mendoj që paraja nuk është primare. Mendoj që edhe pse e kanë treguar gjithmonë që shqiptarët janë zemër bardhë dhe janë shumë human, por humanizmi nuk është asë njëherë pak. Do me thënë ai që ka mundësi që ka, e që ka mundësi t'japi, se kur jep edhe Zoti lartë jep më shumë. E i të ndëruar shikue, su rikëthyem për të fosu rikëthyem për sëri, sepse erdhë dhe fundi, shpresoj t'ju këtë pëlqyër intervista e zhvilluar me Lorin, po edhe me Mimoza Mustafën, po edhe me Nazim Beqirin, të cilin e patëm të ftuar të studio, dhe i cilin na foli për projektin e ti të fundit, Djali Gurbeqar. Unë shpresoj që të kaloni një fundjavë të këndshme, një fundjavë me energji pozitive dhe ta shijoni pushimin. Natën e mirë, miru pafshë.